Gji Unerën Tënde. Poezi nga poeti Agim Doçi. Ehu, pyetja ishte kjo për të bërë. Apo të gjithë kërkojnë nga dashuria? Ahere thash, do bëj një pyetje jo si të tërë, një pyetje bombë nga ato që bën mençuria. Ku ta gjej unerën tënde? Dhe si shuplak pyetja në vesh më flakëroi. Këto janë intervista, mendova, që dalin prej zemre. Tani forca, përgjigju, se koha kaloi. E vura gishtin tek plaga e sapo hapur, arnuar me fashë opshirëtime dhe malli. E prekja pa mëshirë plagën e përgjakur, që përgjigja të dilte e sinqert, e jo nga halli. Kërkoja të nuhasja erën time vetjake, dhe aty brenda shpirtit përgjigjen të merja, çudi. Për pjekjet e mia dështake, nga thellësit e shpirtit erën tënde nxirja. Përse më bën pyetje ti zogu i pranverës, që strukesh pran meje e lumtur? Se ndjen erën time që ri prapaderës dhe pretë rënqethur një fjalë për të futur? Rëmo plagët e tua që kullojnë dashuri. Pastaj vur melhemin e mallit të përzhitur dhe pyet me dashur, pyetëm përsëri, ku ta gjej erën tënde nga largësia grisur? Tani prit përgjigjen, se më duket e gjeta. Kërkoj erën time te këndrat e tua, të fal të gjitha netët që askur nuk i fjeta, se erën e përbashkët e ke tek fjalët të dua.